Provoj. Hej. Të lumt. Edhe ty gjithashtu. Sepse ti ke forcën për të hequr edhe njollën më të vogël çdo ditë. Për buzëqeshjen që shpërndan që në mëngjes herët. Ti je ai që di më së miri si të çosh gjërat në vendin e vet. Sepse çdo ditë ti jep më të mirën dhe më frymëzon të jem si ti. Duel, i fort, i but dhe i fuqishëm, fiks ashtu si ti. Sigurohem që të kem ne të qeta, sepse nuk dua që asgjë të prish ditën time. Pecetat Everyday Sensitive me pambuk Maxinite, me gjatësi ekstra dhe me teknologji Center Plus, ofron një përtitje dhe mbrojtje maksimale dhe siguri më të lartë. Certifikuar nga Komisioni Evropian. Zgjedh një KitKatin tuaj Chunky Break. Çokoladë pasur me qumësht. Çokoladë bardhë me qumësht. Gjallë pikiliku i ëmbël dhe i kripur. Ose KitKatin tuaj sensacional Chunky Caramel. Bëj një pushim, merr një KitKat. Kur erojnë ftohen.